Zonja dhe zotrin, mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror informativ këtu në ekranin e News 24. Në lajme do të ndiqni. Mes planeve për të vrarë dhe për të vrarë i kërkuar i durim, Bami arrestohet në Dubai, pritet ekstradimi i tij në Shqipëri. Socialistët rrëzojnë kërkesën e Berishës për interpelancë me Ramën, Vokshi shprehet, emri i tij ju tmerron, fela i thot e ndalon gjykata. Nën hetim pas turor, Monika Kryemadhi dëshmon mbi 5 orë në spak. Ballafaquam çdo gjë për akuza që kanë ngritur. Mira euro dhe bijuteri të vjedhura në Francë, spak mbyll hetimet për grupin kriminal. Pjesë e tij ish shoferi Ardi Veliut. Humbi në malin e Jezercës, turisti bullgar gjendet i pajet pas disa urësh kërkime në terren dhe me helikopter. Antarët e forcës së sigurisë të Kosovës parat në 25 vjetorin e çlirimit të vendit. Osmani thot, sot janë forcat që mbrojnë paqen. Presidenti Amerikan në Itali për samitin e G7 pritet që të shtohen sanksionet ndaj Rusisë dhe rrjeteve që ndihmojnë Putinin. Me titujt kryesor të lajmeve do të vjoj më tej me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. I shumë kërkuar i Durim Bami është arrestuar në Dubai dhe pritet që të ekstradohet në Shqipëri. 45 vjeçari është një nga krerët e 7 bandave të hetuara në komunikimet me aplikacionin SkyE ku përfundoi në pranga fal bashkëpunimit midis strukturave të policisë të shtetit dhe homologëve në Emiratet e Bashkuara. Nga ana tjetër, emri i tij në dosje përmendet si porositës vrasjesh, por edhe si objektiv për të vrarë. Durim Bami, një nga krerët e 7 bandave të hetuara fal komunikimeve të kryera në aplikacionin SkyECC, u arrestua së fundmi në Dubai për llogaritë autoriteteve shqiptare. Bami, 45 vjeç, akuzohet për organizimin dhe porositjen e vrasjes së mbetur në tentativë të ish deputetit socialist Arben Doka, pasi ky i fundit organizoi një atentat ndaj tij në nëntor të vitit 2020. SPAK goditi 7 grupe me 50 të dyshuar në maj të këtij viti, një nga goditjet më të gjera kundër strukturave të krimit të organizuar në vend, të cilat shtrinin aktivitetin e tyre në një pjesë të madhe të territorit, duke zbardhur 18 episode kriminale, hetim që u mundësua falëndimës së vendeve partnere si dhe institucioneve Eurojust dhe Europol. Sipas dosjes, Durim Bami u vunë në shënjestër për të ekzekutuar nga Arben Doka për shkak se ky fundit dyshonte se Bami ishte organizatori vrasjes së vllajt të tij Aleksandër Ndoka. Atentati ndaj Durim Bamit në nëntor të vitit 2020 dështoi, gjë që solli plane nga ana e tij për të vrarë Arben Dokën. Durim Bami u bë i njohur në vitin 2015 pasi ish deputeti Tom Doshi e prezantoi atë në publik dhe para autoriteteve si një vrasës me pagesë që kishte marrë porosi për ta vrarë Doshin, por që kishte vendosur të mos e bënte. Në dosjen e 7 bandave, Durim Bami paraqitet si një biznesmen i fuqishëm që porosit dhe organizon vrasje, kultivon kanabis në sasi të mëdha dhe në një territor të gjerë nga Bregdeti Adriatiku deri në malësitë e Krujës, si dhe korrupton policë për çështje nga më të ndryshmet si lejimi muzikës e lartë në lokalin e tij të parapëlqyer në Tiranë, tek mos raportimi krimeve apo vonesa inspektimeve kundër kultivimit të drogës. Bami paraqitet edhe si agent pronash të patundshme kur një person i pa identifikuar i kërkon ndihmë për të shitur një mjedis biznesi në Tiranë për një nga çunat e Anglisë, me sipërfaqe 240 metra katror dhe një çmim 4000 euro për metër katror. Komunikimet e Bamit në SkyECC sugjerojnë se ai e gjeti blerësin potencial me shpejtësi, duke i prezantuar ofertën si shumë të mirë, pasi në zonën e komunës së Parisit ku gjendej prona për shitje, sipas Bamit, çmimet arrin në 7000 euro për metër katror. Ekstradimet nga Dubai kanë rezultuar të vështira për Shqipërinë, gjë që ka bërë këtë vend në linjën e mesme destinacion të shumë figurave të krimit shqiptar. Bami është një nga të paktët krerë të bandave i cili është arrestuar deri më tani. Të tjerë si Arben Doka apo Xhelal Raja vazhdojnë të mbeten arati. 12 antarë të një grupi kriminal që vitë bijuteri dhe mallra të tjera të shtrenjta në Francë, të cilat më pas shiteshin në Tiranë, janë dërguar për gjykim nga prokuroria e posaçme. 12 antarë të një grupi kriminal që merre me vjedhje në Francë, të bizhuve dhe mallrave të tjera të shtrenjta që më pas shiteshin në Tiranë, janë dërguar për gjykim nga prokuroria e posaçme. Bëhet fjalë për një grup që vepronte mes Lionit dhe Tiranës, ku bënte pjesë Sokoli Drizaj, i shoferi ish drejtori të përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu, pronari argjendari Kashara në Tiranë dhe disa pronarë të agjensive të transportit.
Hetimi është realizuar në kuadër të skuadrës së përbashkët hetimore, të krijuar në muajin qershor 2022, midis prokurorisë së posaçme dhe prokurorisë së Lionit Francë. Nga hetimet e kryera ka rezultuar provuar se një strukturë kriminale ishte krijuar në rajonin e Lionit Francë, e cila në bashkëpunim me një grup kriminal nga Shqipëria koordinonte aktivitete të ndryshme të palishme dhe fitimet e realizuara i dërgonte në Shqipëri. Veprimtaria kriminale e tyre kamuflohej pas aktivitetit të disa agjencive të udhëtimeve, me objekt transportin e udhëtarve dhe mallrave nga Shqipëria drejt vendeve të Bashkimit Evropian dhe anasjelltas. Nën akuzë janë shtetasit Agustin Mesuli, Altin Doda, Florian Baku, Sokol Idriza, Elda Idriza, Egi Idriza, Devi Skënderaj, Bora Idriza, Evangjushka Shara, Tomor Baruti, Gentian Aga dhe Alit Shehi. Gjatë kontrolleve të ushtruara janë sekuestruar 305.000 euro, 115 copë bijut të ndryshme, 50 ordore të markave luksoze të tjera. Socialistët rrëzuan kërkesën e Sali Berishës për interpelancë urgjente me kryeministrin Edi Rama mbi përfitimet e familjarëve të tij nga tenderat shtetëror, si dhe përhedhjen dritë mbi tenderat e fshehtë. Rrëzimi i kërkesës shkaktoi debate të forta që në nisje të seancës plenare. Kërkesa e Sali Berishës dhe një grupi deputetësh demokrat për interpelancë urgjente me kryeministrin Edi Rama mbi përfitimet e familjarëve të tij nga tenderat shtetëror, si dhe përhedhjen dritë mbi tenderat e fshehtë, shkaktoi debate të forta në nisjet të seancës plenare. Për kreun e grupit demokrat, kryeministri mund t'i fshihet llogaridhënies, por jo drejtësisë. Jemi njohur me një përgjigje banale, përsërisë prapë, jeni kthyer në banal, në gjithçka bëni në këtë kuvend, të kryetares kuvendit, që një kërkesë të deputetëve për të verifikuar dhe kërkuar llogari kryeministrit për keq përdorimin e parave publike, na e cilësojnë si cënim të nderit dhe dinjitetit kryeministrit. Edi Rama mund t'i fshihet kuvendit, por e sigurt është që drejtësisë dhe llogaridhënies nuk do t'i fshihet dot shumë gjatë. Nën kryetare e kuvendit Ermonela Felaj, drejtuese e seancës së kësaj të njëjteje, nuk ja lexoi emrin Sali Berishës, i cili ishte kërkues i kësaj interpelancë urgjente, moment që solli reagimin e fortë të opozitarëve. Zonja Vokshi, së bashku me zotin Baçi, së bashku me zotin Noka, së bashku me zotin Shehu, Paloka dhe Spau, janë firmëtarë të kësaj kërkese. Ju lutem zonj, do flisni ju. Nuk ja lexojnë, është firmosur, është kërkuar që të prezantohet nga kryetari i Partisë Demokratike në cilësinë e deputetit, zoti Sali Berisha. As emrin nuk ja lexojnë, nuk guxojnë t'ja lexojnë. Po a jeni Terezia apo jo, ç'a bëni? Zonja Vokshi. Po është e turshme kjo që bëni? Drejtuesja e seancës argumentoi se nuk lexoi emrin e Berishës, pasi ndaj tij rëndon një vendim gjykate. Jo, kjo pyetja jote, zoti Spao, më jep të drejtën të them ku e gjeni ju të drejtën, kur s'ua ka dhënë gjykata të drejtën, zotërisë të fjalë, ju ku e gjeni të drejtën, dakord? Harrua që ai është Sali Berisha dhe nuk ka asgjë në botë që e ndalë në misionin e ti, aq më pak ju e aq më pak Edi Rama. As kush nuk do në ndalë në betejën për mbrojtjen e opozitarizmit, në betejën për mbrojtjen e parlamentarizmit, në betejën për mbrojtjen e demokracisë. Sepse do të keni precedent që do ju vinë edhe nga Parlamenti Evropian, që do t'ju kthehet, e gjitha kjo që po bëni, do t'ju kthehet e do t'ju bjerë në fytyrë. Mund të vi, qartësisht nuk ka as edhe një penges që deputeti të ushtroj funksionet e veta për aq kohë sa në këtë seancë nuk prish as prova. Faleminderit zonja Zhupa, ju lutem teknikat, ja ndërprisni fjalën zonjës Zhupa. Pas debateve, me 69 votat e deputetëve socialistë, u rrëzua kërkesa e opozitarëve për zhvillimin e interpelancës urgjente me kryeministrin Edi Rama. 69 vota janë kundër kësaj kërkese për mbajtjen e interpelancës dhe 29 vota janë pro, kështu që kërkesa rrëzohet. Deputetja e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ka dëshmuar për rreth 5 orë në prokurorinë e posaçme, ndërsa është nën hetim pasuror. Pas daljes nga godina, zonja Kryemadhi tha se i qëndronte deklarimeve të saj për SPAK, duke shtuar se ishte ballafaquar me akuzat e ngritura. Kjo është hera e dytë që Kryemadhi shkon në SPAK. Për të disa të nerë, deputetja Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi ngjiti shkallët e godinës së qelsh të SPAK për të dhënë shpjegimin në lidhje me hetimet që po kryhen për pasurinë e saj dhe të bashkëshortit ish presidentit Ilir Meta. Ajo mbërriti e vetme në prokurori e pashoqëruar nga ndonjë avokat dhe në duar ndryshe nga më herët, kur denoncon të inceneratorët, nuk mbante dosje.
Jashtë dyerve të SPAK, Kryemadhi tha se u pyet rreth padisë së rreme që Kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj ka bërë ndaj saj dhe familjarve, ndërsa tha se gjitha është një sulm politik. Sigurisht që isha në prokurori për të përgjigjur rreth padisë së rreme që ka bërë Erjon Veliaj me suflerët e vetë, me shërbëtorët e tij, e lexova me vëmendje, e firmosa me vetdije të plot, duke marrë përgjegjësitë e mia si qytetare, si politikane, si deputete, si bashkëshorte, si nën, si vajzë, të gjitha drejtimet. U sot isha në cilësinë e personit që ka dieni. Dua t'ju kujtoj të gjithëve që padia që është dorëzuar në SPAK kundër Monika Kryemadhit nga dy ushtarët e bindur të Erjon Veliajt. Po dinë atë që kanë firmosur padinë? Është paditur mamaja ime, është paditur vllai im, janë paditur dhe fëmijët e mi. Deputetja Kryemadhi tha se është e hapur për të përballur me drejtësinë, por theksoi se ndahet me lirmetën për sulmet që ai bën ndaj SPAK. Vazhdoi të qëndroi çdo deklaratë time të lidhur me reformën në drejtësi, me sistemin e drejtësisë dhe me çdo gjë. Dhe vazhdoi të qëndroi dhe nuk e sfidoi as sistemin e drejtësisë, nuk e sfidoi as sistemin ku ne jetojmë dhe punojmë, pavarësisht me problematikat që kemi. Ajo që dua të theksoj, po të isha se do sfidoja, nuk do të isha nga deputetet e pakta, mund të them që ka dorëzuar në zyrat e SPAK-ut 6 padi në lidhje me inceneratorin. Vazhdoj të qëndroj që lufta ime është betejë politike, nuk është betejë as me prokurorët, prokurorët do bëjnë punën e tyre. Betejë është me opinionin publik. Ndahemi apo takoheni me Ilir Metën për sulmet ndaj SPAK? Ndahemi. Monika Kryemadhi është pyetur edhe më herët nga prokuroria e posaçme për hetimet që po zhvillon ky institucion për të dhe ish presidentin Meta, për aferën Cezdia, kontratat e lobimit të ish lëvizjes socialiste për integrim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe për pasurinë e tyre. Po ashtu, ajo ka dhënë shpjegime edhe për aferën e inceneratorëve, ku rezulton të ketë bërë disa kallëzime. Në nisje të sezonit turistik veror, Kryeministri Edi Rama ka nënvizuar rëndësinë e zhvillimit të sektorit të turizmit. Sipas tij, qëllimi është që Shqipëria turistike të rrezatojë në rajon shëmbulltyrën e një vendi që është Europa e Ballkanit. Në eventin mbi kalendarin turistik veror, është prezantuar versioni i ri i aplikacionit të TEA për të promovuar Shqipërinë turistike. Albania. The first thing to do in Albania? Get T-App, your digital guide. Kryeministri Edi Rama theksoi se teknologjia do të vijojë të pasurojë promovimin e turizmit me opsione të reja, në mënyrë që turistët të kenë një përvojë sa më të plotë vizitës së tyre në vendin tonë. Se nga i nisur është gjithmonë më pak e rëndësishme për ne, ndërkohë që gjithmonë më shumë e rëndësishme për ne është se ku duam të shkojmë. Dhe për këtë kemi fiksuar edhe majën e vitit 2030 si një pik ku jo vetëm transformimi i drejtanishëm i vendit do të bëhet i pakthyeshëm, po ku Shqipëria pa asnjë dyshim do të rrezatojë në këtë rajon shëmbulltyrën e një vendi që është Europa e Ballkanit. Shefi ekzekutivit u ndal në mënyrë të veçantë në investimet që po kryen në infrastrukturën rrugore, aeroportuale dhe porte detare, me qëllim rritjen e turizmit shqiptar. Ai përmendi kryeqytetin si destinacionin kryesor turistik. Qeshia mitore është Tirana, e cila deri përpara disa vitesh ishte një kryeqytet që zbrazej tërësisht në verë, ose më saktë që banoi vetëm nga ata që duhet të jenë këtu për të kryer shërbime të caktuara në punë të caktuara, apo nga ata që e kanë të pamundur të largohen për pushime, ndërkohë që sot Tirana rritet në numër në sezonin e verës, për shkak të rritjes në numrit turistëve. Rama foli me bindje se ndryshimi i madh që po ndodh çdo ditë do të jetë jashtëzakonisht i dukshëm, por nënvizoi se duhet të qëndruar me këmbën në tokë për të ruajtur balancën mes numrit të turistëve dhe të ardhurave, ku të fundit mbartin më tepër rëndësi.
Pas disa orësh kërkime helikopter dhe nga to ka zgjetur i pajet turisti bulgar i cili humbi kontaktet në afërsi të majës së malit të Jezersës. Emergjenca civile njoftuan se kërkimet filluan nga ajri me një helikopter ku gardë të forcave të armatosura për të zbuluar ndonjë shenjë të personit të humbur. Në të njëjtën kohë, ekipi i kërkim shpëtimit malor u la në afërsi të vendit për të vazhduar kërkimet nga toka, ku më pas u gjet trupi i Bajet. Pas marrjes së njoftimit, të gjitha strukturat operacionale të mbrojtjes civile në nivel vendor dhe qendror janë angazhuar më njëherë. Përpjekjet intensive dhe koordinimi i strukturave vazhduan për disa orë derisa u arri që të gjendet trupi i Bajet i turistit, njoftojnë emergjencat civile. Sipas prefektit të Qarkut Kukës, Agron Geca, dy turist bulgar humbën kontaktin me njëri tjetrin. Mësohet se njëri ka kaluar në mal të zi, ndërsa tjetri humbi në thellësi të malit të Jezersës. Mbrojtja civile u bën apel turistëve që të ndjekin udhëzimet e dhëna nga guidat e specializuara në rast të eksplorimit të zonave me rrezikshmëri të lartë. Në nderim të 25 vjetorit të çlirimit, Kuvendi i Kosovës organizoi një ceremoni solemne ku ishin të ftuar personalitete të rëndësishme kombëtare dhe ndërkombëtare. Presidenti Osmani theksoi se qëllimi i Kosovës tashmë është që të bëhet pjesë e NATO-s, ndërsa kryeministri Kurti tha se Rusia ka qenë atëherë pas Serbisë dhe vazhdon edhe sot që të jetë frymëzuese e veprimeve të saj. Në nderim të 25 vjetorit të çlirimit të Kosovës nga UÇK dhe NATO, Kuvendi i Kosovës organizoi një seancë solemne ku ishin të ftuar personalitete shtetërore dhe miq të shtetit më të ri të Evropës. Presidenti i Kosovës, Vjosa Osmani, tha se ndërhyrja e NATO-s ishte një kthesë historike, ku Emira fitoi mbi Tiraninë. NATO në vitin 99 na dha mbështetjen përfundimtare për lirinë tonë, ndaj sot ne synojmë dhe e meritojmë antarësimin në këtë organizatë ushtarake, me ushtrinë tonë e cila me profesionalizmin e saj është e gatshme që të bëhet kontribuese për paqe kudo në globë. Kryeministri Albin Kurti tha se asnjëherë nuk duhet të harrojmë se pas veprimeve të Serbisë, fshihet edhe Rusia, ndërsa sipas tij rruga e Kosovës është Europa. Sikur atëherë, edhe tani, Serbia rre e rreshtuar prapa Rusisë, ashtu siç Rusia qëndron prapa shumë veprimeve të Serbisë. Kurse shteti ynë Kosova dhe populli i saj bashkë me Shqipërinë në vazhdimësi ka shkuar duke i forcuar lidhjet dhe aleancën e saj me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Britaninë e Madhe, me Gjermaninë dhe Turqinë, me Francën dhe Italinë dhe me vendet e tjera partnere perëndimore. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj kujtoi disa prej personaliteteve të cilat kanë patur role thelbësor në luftën për liri të Kosovës. Sot nderojmë Ibrahim Rugovën, arkitektin e pavarësisë së përjetshme të Kosovës. Sot nderojmë Adem Demaçin, veprimtarin qendestar të çështjes kombëtare, i palodhur në betejën e tij për mbi 5 dekada, sfiduesin lapidar të 28 viteve në burgjet e ish Jugosllavisë. Sot përulemi përpara jasharëve, familjes simbol të martirizimit për Kosovën e pavarur. Kryetaria e Kuvendit të Shqipërisë, Lindita Nikolla, tha se Kosova është çliruar me ndihmën e partnerëve e gjithashtu do të zhvillohet me ndihmën e tyre. Lufta për çlirimin e Kosovës u fitua me ndihmën e aleatëve, partnerëve, miqve të çmuar të kombit shqiptar. Kosova e zhvilluar demokratike dhe paqësore do të vijojë të ndërtohet po me ndihmën e miqve dhe aleatëve tanë të mëdhej. Me mbështetjen e tyre, e ardhmja euroatlantike e Kosovës është e sigurt. Pa ndihmën e tyre asgjë nuk është e garantuar. Në këtë ceremoni ishin të ftuar pjesëtar të familjes Jashari, familjarët e të rëndëve për çlirimin e Kosovës e të tjerë. Studentët e ekonomisë të Universitetit Luarasi përfunduan me sukses shkollën verore për progresi dhe hapa drejt integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian e zhvilluar në kuadër të projektit Jean Monnet. Më të mirët u nderuan me certifikata për arritjet e tyre, ndërsa për drejtuesit e Luarasit ky është fillimi i ndërkombëtarizimit të universitetit dhe përgatitjes së studentëve për tregun evropian. Vera për studentët e Universitetit Luarasi është një kohë për të shtuar dijet e tyre. Krahas programit të rregullt mësimor, shkollat verore që zhvillohen janë një mundësi e mirë që ata të zgjerojnë bagazhin.
Këtë të mërkuru shpërndan certifikatat e shkollës verore, progresi dhe hapa drejt integrimit të Shqipëris në bashkimin evropian. Zëvëndës rektorja e Universitetit Luarasi, Ani Dasho, thot se kjo shkollë verore hap një tjetër dritare për studentët dhe i përgatit ata për procesin e integrimit të Shqipëris në bashkimin evropian. Studentët marrin pjesë në një vizion totalisht ndryshe të zhvillimit të lëndëve kryesore të makroekonomisë, mbështetur në proceset inovative të bashkëpunimit dhe ndërveprimit me legislacionin e bashkimit evropian, integrimi i shpejt i Shqipërisë me EU-n, dhe gjithashtu tematikat të ndryshme në ndim të studentve dhe të kësaj shkolle verore bën të mundur që pjesët inovative dhe projektet inovative në fushën e fintekut të digitalizimit. Ndërsa dekani i Fakultetit e Ekonomisë, profesor Leontiev Çuçi, shpjegon çështjet kryesore që u trajtuan në këtë shkollë verore. Ku jemi, kush duhet të jetë dinamika e përshtatjeve dhe reformave që duhet të psoj makroekonomia shqiptare për të adaptuar dhe për të ndjekur rrugën e integrimit në një shtëpi tjetër, do thoshja në kuptimin figurativ. Pra çfarë duhet të bëjë makroekonomia shqiptare? Cilat duhet të jenë politikat ekonomike, financiare, monetare, sociale, që duhet të reformohen për t'u përshtatur standardeve të asaj strukture dhe të asaj godine? Çfarë janë arritjet, çfarë janë benefitet, ato që quhen ndryshe aki komunitar, ose përfitimet nga bashkimi, por kush janë dhe sfidat dhe pasojat që duhet të përballohen në këtë proces. Ky projekt ka një kohë zgjatje 3 vjeçare dhe për profesor Çuçin është fillimi i ndërkombëtarizimit të Universitetit Luarasi. Ne t'i japim procesit mësimor nëpërmjet këtij projekti dhe por dhe të tjerëve analog me të, e thënë me pak fjalë japim brumë Brukseli, ose përmbajtje Brukseli, që do të thotë çfarë përfaqëson tashmë procesi mësimor. Unë do ta quaja këtë si një projekt që ka filluar procesi ndërkombëtarizimit të Luarasit nga pikpamja e strukturës së mësimdhënies e kurrikulës, duke futur tashmë brenda kësaj kurrikule edhe problemet e integrimit dhe duke i lidhur në mënyrë organike këto me njëra tjetër. Qëllimi kryesor i shkollës verore dhe projekti të Jean Monnet është që të krijojë ekspert për procesin e integrimit evropian të Shqipërisë, që do të ndjekin hap pas hapi plotësimin e të gjithë kapitujve. U mbajt sot në Tiranë konferenca vjetore rajonale e fondit të sfidës rajonale. Eventi ofroi një platformë për dialogun rajonal dhe shkëmbimin e praktikave më të mira, ndërmjet aktorëve kryesor në arsimin dhe trajnimin profesional. Konferenca vjetore rajonale e fondit të sfidës rajonale u mbajt sot në Tiranë në titullin të kuptuarit e mundësive, ndërtimi i kapitalit njerëzor në Ballkanin Perëndimor 6 për integrimin në tregun e përbashkët të bashkimit evropian. Eventi ofroi një platformë për dialogun rajonal dhe shkëmbimin e praktikave më të mira ndërmjet aktorëve kryesor në arsimim dhe trajnimin profesional. Tema qëndrore ishte aspekti kritik i zhvillimit të kapitalit njerëzor brenda kontekstit të integrimit në Bashkimin Evropian të Ballkanit Perëndimor e forcuar më tej nga plani i rritjes së BE-s. Fokusi i kësaj konference, investimi në zhvillimin e kapitalit njerëzor në Ballkanin Perëndimor me qëllim integrimin në tregun e BE-s. Zhvillimi i kapitalit njerëzor ka qenë nga sfidat kryesore të zhvillimit për secilën nga ekonomit në Ballkanin Perëndimor dhe vazhdon të jetë ende sot. Në kuadër të integrimit në një treg të vetëm evropian, rezulton se vlera e një force punëtore të edukuar mirë është e një vlere të pakrahasuar. Ne kemi konstatuar një potencial shumë të lartë njerëzor në këtë rajon, por është e nevojshme të merren masa për ndryshimin dhe evoluimin e metodave të arsimit për t'u përshtatur nevojave të tregut. Investimi në kapitalin njerëzor është kyç për progresin ekonomik dhe integrimin evropian.
duke shërbyer si një fort shtytse për rritjen e qëndrueshme dhe avancimin e shoqërisë. Duke qenë se zinxhirët e vlerës janë botërorë, ne kemi vendosur objektivat tonë të zhvillimit të qëndrueshëm dhe ne e shohim të nevojshme fokusimin në stacioneve të ndryshme të zinxhirit të vlerës, por gjithashtu edhe rritjen e ndërgjegjësimit drejt njerësimit profesional të qëndrueshëm. U shpreh kështu edhe zonja Hannelore Kress, e cila është menaxhere lart e projektit Instituti Federal Gjerman për Arsimin dhe Trajnimin Profesional. Aktiviteti mblodhi përfaqësues të ministrive dhe organeve qeveritare përgjegjëse për arsimin profesional, zyrtar nga Forumi i Investimeve i Dhomave të Ballkanit Perëndimor 6, Dhomat e Tregtisë nga rajoni, Ministria Federale Gjermane e Bashkëpunimit dhe Zhvillimit Ekonomik, Development Bank, Ambasada Gjermane dhe aktor të arsimit dhe trajnimit profesional që fituan grantet nga Fondi Sfidës Rajonale për programet të tyre të trajnimit bashkëpunues me kompanitë të tyre partnere. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ për të njohur me zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota. Mund të informoheni në kohë reale në faqen tonë zyrtare të internetit balkanweb.com, ku mund të na ndiqni gjithashtu edhe në live stream. Faleminderit shumë që na ndoqët bashkë, mirupafshim.